Radiocast, në ndirëres pipes. Për të në fila e filesës e historisë Gjergj Kastriotis Këndërbejot, ose Geg Cakras, me qënë se ishin fis ndërtus, ki ishin një pasuri shumë të madhe, flori. Pra ishin një fis shumë i pasur. Kontrolonin edhe kishin ndërtu dhe një kish katolike pagane që e kishin të tyre. Le të themi qartë që ajo kish u shpërthye në kohën e komunizmit. Mos bëhet fjalë për kishën e Rubikut, e cila pikërisht. Edhe ajo kish u shpërthye në mënyrë që gjurmë historike të zhdukej. Po.